ne të dyja. Dhe tani mami ka nevoj për një krem për trupin që të të ruaj ngjyrën, por të të mbroj nga dielli. Paksa. Paksa. Atere, suki-suki, unë kam këto opcionin për mami. Eva Gedji. Media protezione së pëfo 15. Bravo. Për të tregoj kështu. Kam këto e vogla ime për ty, me së pëfo 15. Po ndërkohë është nxirës. Por, po. Nëse do nxirje totale, kemi dhe këto, mama. Jo, mama, kjo është abronzante intenso. Kjo të nxin në mënyrë intense. Kjo është për bardhoshët, mama, jo për ty. Pastaj unë të preferuarin tim kam sidomos këtë ujin nxirës. Aqua solare abronzante, vagegjit, mos haro zemërja, 100% made in Italy. Ja, 100% made in Italy, kjo është e preferuara ime. So, që arome, ma. Ama,